Që, o, lale, po hike, la, hike të shi që të them unë, la, sikur i kam po, mu ato të më mu kërpon ligjin, la, që ke të shi? Qa thotë, qa ka? Unë e kam, po hike, lal, në lere hatë, la, hik se O, kom punë, lale. hik se kom O, njerëz lale. në dyqan, hik, Po tano. hik, haj, haj, hik. Ik, hajt, ik. Ma, ha, ma, ma, da të shmende të la, më... Ore ç'ne lali, është mërzit pse e ke nxjerr përgjimet apo Po çfarë? jo, la, qa përgjimesh, la, është mërzit se i kam bo këto, i ke pa këto akuzat e reja aty, Viso. Po, o, e për mos deklarim të ardhurash. Po, pra, Po. po se po më bo mu konfuz. Pse? Po më thot tashi, mu më thon gjasme më kanë për korrupsion, Po. që po më vjedh thojnë ato. Po. Aha. Tashi kanë shtu akuza të reja për mos deklarim pasurie. Po. Po si nëse i kom vjedh, si ti deklaroj edhe? Që, Po mirë e ka ai. Po, mirë e ka Konfuz, Dajan. tamam. po jo për mirë e ka, po ç'pun kam unë edhe? Po unë ça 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 Po taksirati mos kam i ke unë nxjerrë të merrem në me këto. përgjim. a, Jo, jo, me dëgjoj, me apo shumë s'ka mundësi lidhje. vetëm ti i ke ngel njeri me influencë si duket. Po Po, unë kom tamam. ngel alla, kom ngel, po Se çe i ti hap boj telefon. më alla, se i kom thonë, a do ta përgjoj Ulsiun e thash unë, ja po, ja po lënë atë, Si tha janë se na ban, kanë a? ardhur urdhra nga nol që mos u Ah. merr më. A i kanë thënë alert pri thonjt, ë? Po pra, i kanë ja kanë presë, thonë, i kanë çu prep se thonë që të në gardianëve. Ja presin një herë në dy ditë. Po le të shi, se na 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 shpeni. Zot. Po, pra, Çka keni bojë me që Allah fill? Ne, ne u lidhëm për ndonjë përgjim o vlla, Po. mos ke ndonjë gjë të lezetshme. Doni ndaj përgjim të lezetshëm fare. Po me Lalin besoj. Po apo? çaj lali, alla, lali, vare me gjithë. Pse O, vlla? Na kape çik një me këtë lasivitën, kape. Lasivitën? O? a? E. O, është zënë me doktorin, a? Jo, jo, prit. I ka kërku lekët mbrapsht? Kape, apo kape. jo? jo. Për zotin, a? Dëgjoj e herë prit. Çik. Çik.